Koronavirusi ka marrjetën atij që njihet si kasapi i Yorkshire-it. Peter Sutcliffe, një ish shofer kamioni nga Bradfordi, është ndar nga jeta në moshën 74 vjeçare në spital, ku thuhet se kishte refuzuar trajtimin për COVID-19. Vrasësi serial po kryente dënimin me burg të përjetshëm për vrasjen e 13 grave në Yorkshire dhe Anglinë veriperëndimore, ndërkohë që u gjet fajtore edhe për vrasjen e mbetur në tentativë të 7 grave të tjera. Ai u dënua në 1981 dhe qëndroi për 3 dekada në një spital para se të transferohej në burg në konten e Durhamit në 2016. Vrasjet që u kryen në harkun kohor të 5 viteve, nga 1975 deri në 1980, nisën me një 28 vjeçare, nën e 4 fëmijëve, që u godit me çekiç dhe u qullua me thik 15 herë në tetor 1975. Sutcliffe dha intervista 9 herë gjatë vijimit të një hetimi gigant, por vazhdoi të evitonte arrestimin, e vazhdoi edhe me vrasjet po ashtu. Sutcliffe u quajt kasapi i Yorkshire-it, sepse ai i gjymtonte trupat e viktimave të tij. Ai besonte se ishte në një mision nga Zoti për të vrarë prostitutat, edhe pse jo të gjitha viktimat e tij ishin të tilla.